lindi djali parë në fshatin ku për 10 vite lindën vetëm foshnja femra. Një fshat me të cilin prej 10 vitesh lindin vetëm foshnja të gjinisë femërore, më në fund ka qenë dëshmitar i lindjes së një djali. Fshati në jug të Polonisë ka një popullsi prej 300 banorësh. U bë i famshëm kur kryeplaku ofroi shpërblim për çiftin e parë që do të sillte në jetë një djalë. Tani pas 10 muajsh më në fund lindi një djalë. Kryeplaku tha për mediat, është një lajm i mrekullueshëm, sidomos në këtë kohë koronavirusi. Çdo lindje është e veçantë, por kjo na jep shpresë për të ardhmen. Bartek, emri i voglushit nuk është thjesht një djalë, por një djalë nga zona jugore e Polonisë. Fshati polak është shumë i vogël dhe ka pasur rënje të vazhdueshme të popullsisë, pasi vajzat e reja largoheshin për të gjetur partner dhe të krijonin familje. Autoritetet e fshatit me një rrugë dhe rreth 300 banor nuk japin dot asnjë shpjegim se pse nuk ka pasur asnjë lindje djali që prej vitit 2010.